Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin e Kosovës. Qytetarët e Kosovës dje ju drejtuan kutive të votimit në zgjedhjet e parakoshme parlamentare duke zgjedhur përfaqësuesit e tyre për kuvendin e Kosovës. Sipas rezultateve preliminare, të mbi 97% të flet votimeve të numruara nga KQZ, vetëvendosje i ka fituar këto zgjedhje me 48.17%, e pasuar nga PDK me 17.32%, LDK me 13.18%, AK me 7.40% dhe lista serbe me 5.27%. Ndërsa Nisma Socialdemokrate, bazuar në rezultatet preliminare, nuk e ka kaluar pragun, pasi ka arritur të marrë 2.59% të votave. Në këto rezultate preliminare nuk janë të përfshira votat me kusht dhe ato nga diaspora. Me të dalë rezultatet e para preliminare, lider të subjekteve politike kanë pranuar rezultatin e zgjedhjeve, derisa kanë uruar partin fituese. Do të ndjekim deklarimet e përfaqësuesve të subjekteve politike. Rruga përpara është e gjatë, do të kemi pengesa dhe do të bëjmë një gabim, por qëllimin e kemi të mirë e fisnik dhe unë çdo herë do të jemi hapur me ju dhe për herë do të argumentojmë dhe arsyetojmë secilin vendim. Nuk do të hakmerremi ndaj askujt, por do të kërkojmë përgjegjësi ndaj secilit e kudo. Pra, drejtësi pa hakmarrje. Ky asësi nuk është një mandat për hakmarrje, e po ashtu nuk është një mandat i kthimit prapa. Ky është kapitull i punëve që do të kryhen, është mandat kur ne e nderojmë historinë tonë të përbashkët, kur ne e garantojmë mirëqenjen, e luftojmë me ngulm e pa kompromis korrupsionin. Partia Demokratike e Kosovës nuk do të ketë pjesë e qeverisë me lëvizjen e vendosjes, me që ne kemë dallim të madhë në orientimet tona politike, jemë shumë lartë njëra tjetrës në orientimet tona politike. Për te kësaj, Kosova ka nevoj për stabilitet dhe ne zotomi si parti politike, si parti demokratike Kosovës, që të jemi faktor i stabilitetit nga pozita e partijës kryesore në opozit. Sot dëshiroj të shprejem qarë që e marë përgjithsinë plot për këto rezultate zgjedhore të lidhjes demokratike të Kosovës. Në ditët në vijim, unë do diskutoj gjërësish me organet e lidhjes demokratike të Kosovës për këtë përgjithësi timen në këto zgjedhje. Edhe në emër të LDK-s, ne do të jemi mbrojtës i pa kompromis i demokracisë dhe i orientimit propërendimor të Republikës Kosovës. Ajo që shohim për aleancën në 10% të votave të numërume nga KQZ, pra është një rezultat rreth 10%, përputhet edhe me parashikimet tona afërsisht të pritjeve, mirë po e dim që këtë proces ka që mirë, ka një ndohet në përgjësin e komisioneve të vëzhguse. Ndërsa kreju LDK Sisa Mustafa paralajmëroi se ditët në vijim LDK do të bëjë një analizë të thellë të zgjedhjeve. Përmes një postimi në Facebook, Mustafa vlerëson se Abdulla Hoti ka bërë një punë të shkëlqyeshme si kryeministër, por edhe gjatë fushatës. Çfarë do të jetë LDK respekton rezultatin e zgjedhjeve. Ne do t'i bëjmë ndryshimet e nevojshme dhe LDK do të punojë shumë që të rikthehet dhe ta se ndërtoj vizionin e saj rrugovian për vendin, ka shtuar Mustafa. Ndërko, kryetaria e KQZ-s Valdete Daka në konferencën e mbajtur pas përfundimit të procesit të votimit e ka cilësuar këtë proces si shembull të organizimit të zgjedhjeve. Ajo ka deklaruar se pavarësisht sfidave me të cilat janë përballur, KQZ ka arritur të menaxhojë në mënyrë të shkëlqyeshme këtë proces. Sipas KQZ-s, dalja në zgjedhje ishte 46.9%. Vend votimet u hapën në orën 7 dhe u mbyllën në 19:00. Qytetarët që ishin brenda qendrave të votimit u lejuan që të votojnë edhe pas orës 19:00. Edhe rjeti organizatave jo qeveritare, Demokracia në Veprim, vlerëson se ecuria e procesit të votimit është zhvilluar në frymën e standardeve demokratike për zgjedhje të lira dhe të drejta. Procesi i votimit ka rjedhur në mënyrë të qetë, edhe pse i shoqëruar me disa parregullsi të cilat janë evidentuar edhe gjatë cikleve të mëparshme zgjedhore, cilat nuk e cenuan procesin, thotë në vlerësimin e organizatave që monitoruan procesin zgjedhor.
Procesi gjedhori ditës së djeshme ka kaluar i qetë dhe pa incidente, zyrtarë të policisë Kosovës dhe prokurorisë së shtetit. Kam bërë të ditur se në aspektin e sigurisë ky proces lërsot i qetë dhe pa incidente serioze. Derisa në bashkëpunim me prokurorin, policia ka bërë të ditur se ka iniciuar tri raste që ndërlidhen me zgjedhjet e parakoshme parlamentare, por të cilat sipas tyre nuk kanë ndikuar në mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Ishte kjo e tëra për të edicion, ne ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.